ما تبغى بنموت هذا مس بروح المايل دي ماشي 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 ما زلت بالبومين زلت ما يبغون قد قاعد يا زلت ما يبغون كل كم اللي كم بتيجي متى بنيهم فت فبين نوت ملو Vad är det här för? Det är kompost. Du är de kan nu. Vad kan du ha sitt att det går tungt i vad då? Han är maskoj. Kär du är då? Kär du är på en du är. Nej, maskoj. Det är skakig. Me pas pas edhe aty dy jetë që më kanë rullë tash i kësha po kodra. Që mu, që edhe dy evrë, mu dhe dy evrë, mu me dhe që. E shka ki mërë tash ti? Edhe, i kam ka të rena, po me pas edhe aty dy jetë që më kanë rullë, i kësha po gjasht. Gjasht të kësha po ma? E unë sot i dhash ty? E mi ka dha kodra.